Qytetarët që preken nga projekti i Unazës së Madhe të Tiranës nuk ndalen me protestat e tyre. Këtë të premte ata qëndruan për më shumë se 3 orë përpara ministrisë së infrastrukturës për të mësuar se si do të trajtohen për banesat që do shemben, por nuk morën asnjë përgjigje. Dhe tani s'na kanë dhënë asnjë zgjidhje. Nuk është legalizuar, ne kemi dorëzuar letrat, kanë bërë matje 2 herë. Kërkojmë që të na jepen hyrjet në ballat ose diku trajtohen me fjalë maj banesa sa kemi. Mas dhomat na jepen. Sipas banorve, bonusi i qirase nuk është zgjidhje, ndërsa shprehen se pronën e tyre do ta mbrojnë deri në fund. Mos sa kanë ardhur me na thon asnjë llafe, vetëm na kanë kthy legalizimin. Si s'ka ardhur një njeri, një deputet, një person, një bashkisë që thon që këtu bi rruga. Ne kërkojmë nga ministrat të dëmsh problemi, të shprehsohemi si të gjithë qytetarët një lloj, si ai me letra, si ai pa letra. Ne nuk kemi për bonusi raje sepse ti jesh në shtëpi dhe dashëm bonusi raje. Ne këtë i kemi pa edhe në Shkodër, i kemi pa edhe në Astir, kanë dalë bonusi raje dhe kanë ngelë bonusi raje. Ne do të bëjmë vetëm mbrojtje, ne do të bëjmë të pamundrën, do të hakmerremi për drejtësi. Banorët që preken nga Unaza e Madhe e Tiranës kanë protestuar vazhdimisht duke kërkuar shpronësi me vlerën e tregut dhe jo me çmimin e referencës. Edhe ata që kanë shtëpi të palegalizuara vazhdojnë të hedhin akuza për përjashtim të padrejtë nga procesi. Një tjetër pretendim i tyre është edhe devijimi i gjurmës së Unazës.